Pas ditën e së dielës, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri doli para mediave për të thënë se nga buxheti i miratuar në qeveri për vitin 2014, 93% të gjithë efektiveve të policisë së shtetit përfitojnë rritje pagë. Dhe rritja e pagës konsiston në përfitimin që vjen si pasojë e aplikimit të taksës progresive, dhe këtu rritja shkon deri në 5%, dhe në rritjen buxhetore të pagës për punonjësit e policisë së shtetit, që shkon nga 15 deri në 20%. Që do të thotë rritje e pagës për punonjësit e policisë së shtetit në masën nga 20 deri në 25%. Duke i konsideruar si buxhetin më të madh në historinë e Ministrisë së Brendshme, Tahiri tha se rritja e pagave është investim që bën qeveria për sigurinë publike. Me vendimin e dieshëm të qeverisë, kemi përmbushur më shumë se sa 60% të premtimit të qeverisë. Unë nuk kam asnjë dyshim që siç kemi premtuar në fillim mandatit për rivendosjen e rendit publik brenda 300 ditëve, ne do të ecim me hapa shumë më të shpejtë në këtë drejtim, duke i garantuar qytetarëve barazi para ligjit, zbatimin e ligjit dhe luftë pas një kompromis kundër krimit të organizuar, korrupsionit, kriminalitetit në tërësi dhe palishmërisë kudo. Por në këtë dalje publike, ministri Tahiri foli edhe për atë që i konsideroi si policitë të rënuar, që mori trashëgimi nga qeveria e mëparshme. Që qeveria e shkuar na ka lënë gjithëve dhe i ka lënë shqiptarëve për trashëgimi, jo vetëm një institucion të rënuar nga pikpamja financiare dhe infrastrukturore dhe buxhetore, por mbi të gjitha një institucion të dërmuar nga pikpamja kapacitetit për të luftuar krimin organizuar dhe korrupsionin, për të garantuar barazi para ligjit për gjithë shtetasit dhe mbi të gjitha kapacitetin për të shëmbur murin e imunitarëve, murin e të paprekshme, murin e pandëshkueshmërisë. Tahiri tha se po diskutohet me Ministrinë e Financave që të ardhurat që krijon policia e shtetit t'i administrojë vetë për zhvillimet e saj teknologjike dhe infrastrukturore.